Tregu i madh i qytetit të Vlorës është tashmë thuajse i boshatisur. Zona që për vite me radhë ka qenë një nga pikat më të frekuentuara të tregtisë në qytet, sot është kthyer në një kantier ndërtimi për shkak të projektit rehabilitues, i cili tashmë ka nisur në këtë hapësirë. Punimet kanë sjellë largimin e tregtarëve ambulant, si në tregun industrial ashtu edhe në tregun e frutaperimeve, duke ndryshuar plotësisht panoramën e zonës. Prej ditësh hyrjet e tregut janë rrethuar, ndërsa mjetet e punës dhe ndërhyrjet në terren kanë kufizuar lëvizjen normale të qytetarëve. Shumica e tregtarëve ambulant janë larguar për të gjetur vende të reja ku të ushtrojnë aktivitetin e tyre, ndërsa në treg kanë mbetur vetëm disa prej tregtarëve të dyqaneve ekzistuese, por edhe këta të fundit shprehen të shqetësuar për situatën që po kalojnë. Sipas tyre, puna ka rëndësishëm dhe mungesa e klientëve po i vendos përballë vështirësive ekonomike. Ata thonë se hyrja e qytetarëve në treg është kufizuar dhe në shumë raste nuk lejohet qarkullimi normal, çka ka bërë që fluksi i blerësve të bjerë pothuajse në minimum. Tregtarët ankohen që prej nisjes së punimeve, xhiroja ka rënë shumë dhe po mendojnë seriozisht largimi nga tregu, si dhe marrjen e ambienteve me qira në zona të tjera të qytetit për të vijuar aktivitetin. As një lloj zgjidhje ku kemi ngelu kështu tash, as këtu, as tek Çolja, as tek Pjallia i thonë ata. Pse nuk keni shkuar? Ju kanë thënë ata apo? Jam Jo, do mbyllet ajo. do na mbyllet. Po nuk na ka dhënë zgjidhje kantieri. Këtyre të perimeve u kanë thënë, do shikojmë tani mos gjejmë në një dyqan me qira, ç'a do bëjmë? Po as këta të perimeve nuk kanë mbajtur. As këta të perimeve, jo ta kanë vajtur, po pjesa më e madhe kanë gjetur dyqane kështu. Edhe juve do të gjeni një dyqan. Do gjejmë një dyqan, ç'a do bëjmë? Keni shumë mall? Jo, urdosi ishte gjeshur për ç'a do bëjmë? Ditë hallit jemi, po ç'a do bëjmë të keq? Po jam tregtar, se s'kam dyqan e mishit aty. Juve ju prek patjetër. Sigurisht që na prek, sepse këtu ka ikur pjesa më e mirë e tregut, ka një frutaperimet, klientë ikën s'vin. Ju ku do të shkoni? Unë do të ri këtu sepse e kam subjekt. Nuk prekeni në këtë situatë. Nga situata prekemi nga ana ekonomike, po kështu nga ana fizike e subjektit jo, nuk prekemi. Po problemi ynë është këtu që janë hedhur plerat, janë mbeturinat. Këtu s'vjen tjetër të blej dot sepse shiko, ç'a shikojnë. Janë siç e pa dhe vetë që këtu është vetëm plera me mbeturina. Një klient edhe unë s'vi të blej dot në këtë gjendje. Të paktën bashkia të heqë të pastroj këto, çfarë janë këto këtu edhe ne që jemi subjekte që nuk ka thënë gjë për të lëvizur, të punojmë dhe ne. Në situatë ka sill probleme te klientët, nuk ka. Po sigurisht që po. Sigurisht që ka set probleme. Fakti është sepse këtu ka pas me roje, gjithsesi ka bërë punën e tyre, po edhe higjiena këtu është e papërshtatshme, ndikon. Tregtarët e tjerë kanë lëvizur përgjithsisht të frutaperime kanë lëviz, kanë shkuar në për dyqane. Pra kanë marrë dyqane. Kanë marrë dyqane të tjerë. Kanë marrë dyqane kështu Vërdall zonës. Edhe tregut. Besoj se e kanë shpresë të rikthehen prapë. Me të rregulluar tregu, besoj se edhe rikthehen. As i mas, as i treg, as i tudi, as i tu. Juve këtu Unë kam 36 vjetë, jo kam qenë në ambulant, kam dhe dyqan, kam dy këtu, me qira. po mallin ku e keni aty? Po e sistemoj po tallën, se thonë, mbas kësaj thonë mund të heqen nga dyqanet edhe ne po lodhemi kot. Përqitur nuk bëhet fjalë. Po le përqitur që lë policia, kanë mënë post bloke në gjitha kratë, ku as nuk lën njeri. Dhe sot diskutova me policët, po liri njerëzit dalën çift pak një, që tek se na ndahet dhe nga familja. Çfarë mase do të merrni ju personalisht? As i masë që, që vazhdojmë, po na ndoqim do ikim çfarë. Ku do shkoni? As e di s'kan asnjë ndërmend, unë kam 36 vjetë këtu. Mund të jem nga themeluesit e tregut. Baxha Aliut, se kemi pas një Ali Petoshati, ne duhet pyet historinë. Ka qenë këtu një plak me kapele. Mbas atij kam ardhur unë, e me ca të tjerë, ca plek të tjerë, as ka për të bërë ky vend. Pamja aktuale e tregut është krejt ndryshe nga ajo që qytetarët e Vlorës kanë njohur ndër vite. Zhurma e shitësve, lëvizjet e njerëzve dhe aktiviteti i përditshëm janë zëvendësuar nga heshtja. Kjo është situata aktuale në tregun e qytetit të Vlorës, ku rehabilitimi i zonës ka sjellë pezullimin e aktivitetit për qindra tregtar dhe pasiguri për vijimin e punës së tyre në të ardhmen.